Zjarret e rënë në Greqi dhe numri madh i viktimave të regjistruar deri më tani kanë ngritur dyshimet se mes viktimave mund të jenë edhe shqiptar. Por ende nuk ka asgjë të konfirmuar pasi autoritetet nuk kanë bërë të mundur identifikimin e viktimave. Në një lidhje telefonike për Vision Plus, ambasadori e Shqipërisë në Athinë, Ardiana Audari, konfirmon se deri më tani bëhet fjalë vetëm për një shtetasë shqiptare të lënduar lehtë. Nga ana zyrtare ne nuk kemi asnjë konfirmim për viktima. Ndërkohë që kemi konfirmim zyrtar për një shtetasë të lënduar, e cila ndodhet për momentin në spitalin e Vajzëllismos, ambasada shqiptare shkoi më një herë dhe kolegët e mi të ambasadës ishin në spital dhe tani janë duke u kthyer. Zonja është në melëndime të lehta dhe jashtë rrezikut për jetën. Ky është tentë zonat zyrtare që ne kemi deri tani nga autoritetet zyrtare, nga zyra emergjencave pranë Ministrisë jashtme greke dhe emergjencave pranë Ministrisë së Shëndetësisë. Ka përqendrim të madh shqiptarësh që jetojnë për vitesh aty dhe që punojnë. Hopdari shtohen se gjithë ambasada është në gjendje gatishmërie për t'u gjendur pranë të gjithë shtetasve shqiptarë që janë në rrezik. Edhe Ermal Sulej, kryetari Federatës së Shoqatave Shqiptare në Greqi, shprehet se është e vështirë për të bërë identifikimin në këtë moment, ndërsa konfirmon se mes godinëve të shkatruara nga zjarri ka dhe në pronësi të shqiptarëve. Deri tani kemi verifikuar që ka pasur dëme materiale në shtëpinë, që ishin larguar nga shtëpi, kishin ngjerë forcat e policisë nga shtëpi, kishin larguar dhe nuk kemi pasur dëme në njerëz. Të paktën deri tani, me ata që kemi kontaktuar, që banën rrethin e aftërve. Raportime të ndryshme në mediat greke flasin për disa shqiptarë që mund të jenë mes viktimave pasi kanë qenë duke punuar në një resort. Ndërkohë Ministria e Jashtme ka shprehur ngushëllimet familjeve të viktimave dhe bën të ditur se është në kontakte të vazhdueshme për të ardhur në ndihmë shqiptarëve.